Një numër pjesëtarësh të Forcës së Sigurisë së Kosovës do të marrë pjesë në një mision në Kuvajt, duke shënuar rastin e parë të përfshirjes së ushtrisë së Kosovës në një mision paqëruajtës ndërkombëtar. Në ceremoninë e nisjes që u mbajt në kazermat e Forcës së Sigurisë në Prishtinë, ushtruesja detyrës së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani tha se me këtë mision Kosova nga një vend që dikur importoi trupa paqëruese po shndrohet në një vend që po eksporton trupa paqëruese. Ajo tha se Kosova do të jetë për herë krah miqve të saj ndërkombëtar. Pra që të jemi të qartë, kushdo që kërcënon Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët tanë të tjerë, ka kërcënuar edhe Republikën e Kosovës. Pra në Kosovën, Amerika e aleatët tjerë gjithnjë do të qenë aleatin e tyre më lojal. Dërgimi trupave nga Kosova bëhet me kërkesë të Komandës Qendrore të Ushtrisë Amerikane dhe do të veprojnë në Komandën e Gardës Kombëtare të Iowa-s. Komandanti kësaj garde, Generali Ben Correll, tha përmes një video mesazhi se Shtetet e Bashkuara janë partner strategjik i Kosovës. Gjithandej në botë kërcënime të brendshme dhe ato të jashme sulmojnë paqen. Në mënyrë që të ruajmë këtë paqe, na duhet qëndrueshmëri, siguri rajonale dhe globale. Partneriteti ndërmjet Gardës Kombëtare të Iowa-s dhe FSK-s kontribuon në rritjen e këtij synimi dhe është shembull për të tjerë se çfarë është e mundshme, duke punuar fuqishëm në ndërtimin e marrëdhënieve, tha Generali Correll. Autoritetet nuk dhanë anësi për numrin e pjesëtarëve të Forcës së Sigurisë që do të shërbejnë në Kuvajt, ndonse në ceremoni ishin rreshtuar një grup prej 32 ushtarësh. Misioni fillon 2 muaj pasi që Parlamenti i Kosovës miratoi vendimin për dërgimin e pjesëtarëve të Forcës së Sigurisë në misione mbështetëse në kuadër të ushtrisë amerikane. Në dhjetor të vitit 2018, Parlamenti i Kosovës miratoi shëndrimin e Forcës së Sigurisë në ushtritë e Kosovës, ngritja së cilës sipas autoriteteve nuk zëvendësojnë forcat e NATO-s që vazhdojnë të kenë rreth 4000 trupa paqëruese në Kosovë, disa qindra prej të cilëve janë amerikan. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.